Mall kam lënë lesh të karit u piçani. Hotele nga 200 euro nata, qia rëp. O pisha, Meti nuk është se më ka bo gjo mu, se Metin, mu më ka res, unë kam shumë respekt për familjen e Metit, se Meti është varikar se burr. Është djalë bythshir, nuk ka lidhje, baba vetë o super burr, është Me rëp shpi për familjen e Metit të vlla mu edhe me m'dal Meti me m'shajt Për kokë se ai të shan më se është djalë i pabes më nuk ka burrni ai a kupton Ai është i paftyrë më dak Ai është njeri i paftyrë nuk hyt përballet me mu se unë ja pshurri karrierën me 3 sekonda Unë për Metin edhe me m'shajt Meti unë prap i them a kupton nuk e shaj Jo për frikë se s'ka se Meti të shan është i paftyrë o vlla Meti kishte thirrë në shpi e hyte me Kevjolin, më shate Kevjoli mu nga familja. A kupton ça bën Meti. Edhe Meti na bë si burri mirë. Ikë ma më rruj karin, shumë se e kokra varikarsit. E di shumë mirë ti. Edhe baba jot më ka thënë digjeneroje Meti, varikars. Baba jot është burrë, kar. Unë kam respekt për familjen tate, sepse familja jote është Me rëp shpi familje me tradita. Dhe falenderoj shumë nonën e babën tate, tan familjen tate, ça keti, po ti je varikars, nuk e di nga ke ngjajt je shok. Ti je kokra varikars. Më ke majti mu, ça më bëni ti mu në Zvicër më kar, më respektove se më thirre në shpi, normal që të më respektoje. Pse rritu bë gam gam, të respektova, të respektova, po normale se më ke thirrë në shpi, si s'do më respektosh, budall. Apo e kam gabim? O popull, me thirr dikush në shpi, edhe të të respektova, po normal që të më respektosh. Shkova aty hyne me kongën e Noizit, flas gjuhën e kampionit. E mrapa ma le mu do pjo gjashtën, e ka bo kocaku. Qa kam bo unë mërë të boft majs kokës? Gabim e ke, ke drejt, thot njoni. Ore, kam drejt ajo, ore. Ore nuk i mora asi lek, mërë, me rëp shpi, më premtovi 5.000 euro. I thash nuk t'i marr 5.000 euro se të kam shok. Do të marri 2.000. 2.000 euro, mos ja qi rob me shku në 7 ditë atje, se 2.000 euro i fitoj live tani sa jam të nej tu fol për Metin, i marr 2.000 euro, a kupton? Edhe, qaj tipi, me që do të me tregu historinë, tregon atë vërtetën i qifsha motrën, a do me dalë në internet me tregu të vërtetën, e tregoj unë të vërtetën si është. O vlla, ky tipi për kokë denarës po ja urrej fjalë qofsha më legeni shqiptar. Më çuni, o vlla, ti heq edhe syzet. Ju më njihni mu kur flas të vërtetën dhe kur tall, ose isha tu derdh gotën, edhe kur tallem. Mush edhe i gotë tjetër. O daku, më ka thirr, më ka thirr Meti në shtëpi. Më ka thirr. Ma ka hap derën, Me thënë vërtetën, s'kam pas nevojë për me flet tek hoteli, se më ka thonë fli te unë, me rëp shpje, këtë që e ka, e ka. Edhe unë tashi, a kupton, nuk rrija dot rehat e bu si që rri në hotel që rri, shtri, fle, kur dush, a kupton se sa do unë si shpi time isha te shpia Metit. Shashi kjo herë si a futa Glock herës. E në një minutë të po fryj erë shumë. Të zëmbaj që këta lidhë të qatë. Po. Edhe Angjoni ajo më dha. Më tha do t'ja 5.000 euro, i thash nuk t'i marr 5.000 euro, dha se ti do fitosh lek këtu nesh. Lezhë je, thotë RS6, po qa lezhë, më se jam dhërmi, bo, vetëm shazlloni, 80.000 lek, o shok, qa e tu folë, që, sa jam të netu, në qere kore me pi gotë verë, 80.000 lek shazlloni, o figurë, jem dhërmi, shtu, ta pin gjakun me, me shiringë, o dak, ta fusin shiringën shtu në qafë, a e shef shet qafë, që aty ta fusin shiringën në bish, jem dhërmi, të pin gjakun, të pin gjallë, në dhërmi të pin gjakun, o dak, Po na pin gjakun e biliarderave, jo mo hallexhive. Ju hallexhit mos t'ju shof sturëp, se do t'ju fus pluma gojës po erdhët shtu. Ça me ardhë shtu është, po na pin gjakun neve që s'dik po i çojmë lekët, jo më juve. Ma e pak o zemër kështu këtë gotën? I, ë, do lana, po, merr pak atë gotën, le, çoj, kap gotën tate. Po met, ngjo këtu ta shpjegoj të që du me ja shpjegu publikut, jo ty më dha, se dele më nxjerr keq mu në publik. Dagu, më ke premtu 5.000 euro, të kam thënë du 2.000 euro, bishe, se jam 5 ditë të ty, o dag. Rrim TikTok i bëj 7.000, 8.000. Të kam marrë, të kam respektu si shok, si mik, ke fitu miliona vlla që u ke nesh, se s'u ke zi pa lek tjere. S'u ke zi për koqe dashi tjere. S'u ke zi për lek. Të kam thonë mi jep paktën 2000 euro, varri trapin. Mi jep lek të mallit, o vlla. Aq mall kam e i pi, 5 dit, nga 3-400 euro, llogaritë vetë sa shkon. A kupton? Më ke thënë do t'jap 2000 euro, dola keq, më the, nuk t'i mora lekët, thash nuk t'i du. Të kam vlla, të kam shok, më ke nimu kur kam qenë ditë vështira, po nuk të harroj. Po mos dele më thuj që m'i ke falë ti mu lekët e, e të kam bëu dallavere me më nxjerrë mu të keq. Unë të kam marrë, të kam respektu, mër, kam lënë familjen time për me ardhë me nejtë me ty. 7 ditë, e më nxjerr këti mu djalë të keq, po jo se s'më nxjerr dot ti mu. Jo me më sha ti mu, po me bo ça t'dush. A kupton? A ke pi mall? Jo, tani do pi. Sa do pi, më sakt. Tani, ke dalë edhe duke më nxjerrë keq në publik, të kam respektu, të kam ardhë. Nga Tirona të kam marrë në Zvicër. Biletën e kam djeg, më ka çu baba jote e kam djeg, ke pas drejt me më pagu prap. Kam pagu dhe dy bileta tjera, 500 euro. Bjer lekët e biletave, mos më rruj karin. Hiqërë. Mos rritu bo, e bos, bjer lekët e biletave dhe lekët e hotelit që kam flejt atjerë. Se më keni thirrë ju, ju, ju mu, s'ju kam thirrë unë juve. Reklam keni marrë ju nga mu. Jo s'ti kam lek, bjerni lek, tana lek, kam kokër e më kokër. Mos më rru karin, rëp. Unë të kam respektu si shok, del ti me m'ul mu, rrot kari. Shin me ulti, mua. Ça të bëna unë që më ulë, se të erdha atje të respektova, s'kam bë kurrë gjë të keqe, që e ke meritu me të fut pluma gojës, më vari karsh djalë. Të kanë shaj tjerë dhe të kanë bë i thu vlla e mu që s'të kam bë kurrë gjë e rritu më bë si gangster. E më më rruj karin, vari karsh. Edhe me dal me më shau nuk të shaj ty. Se unë kam respekt për familjen tënde, se më ka dhënë bukë nëna jote, po ti je vari kars. Byth shim çon. Na bo dhe si se dërli, të kam majt. Më ke majt, pa të kam majt, po ta, ta kam shpërbly, byth shirë. Mos rritu thonë ke ardhë për lek, se unë kam ardhë për shok. Vari kars. Të kam ardhë te shpia e më ke fut ke violin, tu më shajt ke violin nga ropt e nga motra e ke nejt me të aty. Aj shoku mirë je ti. Ik mos më rruj karin, më mos më fol më nëpër internet, se dhe kam pirë. Ik mos më ça karin. Ta thash edhe herë, kam respekt, po se jam dhe vetëm tani këtu flas çfarë du unë. Të kam respektu për familjes tate se ke familje të mrekullueshme, po ti je kokra legenit. Je legen. Kokra legenit, o dak. Njeri i pa ftyrë, i pa besë, i pa moralshëm. Njeri o dak që shia motrën si s'më ke pre mbesë, më ke habit o dak. Më ke habit si s'më ke pre mbesë. Po në në motër, unë i kam mjetet. A do më ta nxjerr çantën, merrem privat, ta nxjerr ça mjeti kam shtu me vete. Për kokë denaros, merrem privat, po s'ta nxorra ça mjeti kam shtu në çantë, qofsha më vari karsi. A kupton? Unë më keni në dhërmi, unë dali si kam kujt borxh, mu më do ton, ton Shqipëria. Tan këta o meti seni që kanë nga 3-4 vrasje, krejt më respektojnë o met. Nga 3-4 o kar, që i kanë palos me dorë të vetë, jo me dorë të miletit. Kështu që mos më rruj karin. Mos më rruj karin të më bo si gangster nëpër internet. O met, a more vesh që më respektojnë njerëz që kanë lujt gisht nga 3-4 veta. O kokor kari çun. Po ku të shi ty më dha? Del ti më bo si gangster. Ik se ta fusi karin goj. Sa spad jam më metër. Babën, ej, Meti ka babën. Po se janë të në ardhë njerëz tani. Baba Metit është bablokë, burra, ai ka lekët, Meti është vari kars, Meti s'ka. Asnjë gjë. Po. O goce! O djali! Thuj asaj gocës mi sjellë ca peshqira, të lutem. Bo pive ujë, thot njënë, rëp kam pi në tre shishe. Edhe ujë me pinë, zërmi Edhe ujë me pinë, rëp është. Në qa veni je, në dhërmi, të Nazari jam. Shtash do pi vizë dhe do hypin motor ujë. do shtip në njënin që do me shon në det. Mos t'ju shon nëpër det kur të unë me motor ujë, se ju shtypi rëp.